Policia e Korçës ka shkatëruar një grup të strukturuar kriminal i cili vepronte në fushën e trafikimit të lëndëve narkotike dhe shpërndarjes së drogërave të forta. Në pranga përfunduan 7 persona, drejtuesi i grupit Mario Tanellari, 37 vjeç, 4 zotëruesi të lëndëve narkotike, Gjelian Ajdini, 28 vjeç, Elvi Tahiri, 39 vjeç, Niko Junkot, 53 vjeç dhe Mikail Mejdi, 33 vjeç, si edhe 2 transportuesit. Aksioni erdhi si rjedhoje 2 operacioneve të zhvilluara më parë në Vithkuq, Pustec dhe Ersek, ku ndaluan 5 persona. Nga hetimet e zhvilluara, policia arriti të dokumentonte me prova ligjore gjithë aktivitetin e palishëm të këti grupi kriminal. Mario Tanellari e blinte lëndën narkotike tek 4 poseduesit dhe më pas e trafikonte atë. Gjatë 3 operacioneve, policia sekuestroi rreth 24 kg kanabis, 6 gram kokain, një armë gjahu teke, 7 automjete, 16 celular si edhe një sasi monetare në lek dhe euro.